Dëshira ime më e madhe ka qenë që unë me taku Kadirin dhe Lumbardin. Hello! Unë nuk e pita heq! Oj, sa më rënë! A të flasim edhe një herë për ty, po. Edhe për dëshirat e tua? Dëshira ime më e madhe ka qenë që unë me taku Kadirin dhe Lumbardin, se më kam pëlqy shumë të qyshe kam bo loje në Big Brother, edhe nina shumë mirë nëse ja realizojnë dëshire një fëmijë. E që kanë qohë se Kadirin dhe Lumbardin nuk pranojnë mu taku me ty? Më dihem shumë keq. Përshëndetje. Hello! Mirë, unë nuk e pita heq. Oj, sa më rënë. Për ty ke nërë. Falemderit. Aja, për me qofë allo në pojë. Kamera, Lumbardi, që kamera. Leandra, si përka Leandra, e mirë. Shumë falemderit që e keni pranë me arë. Leandra, që shpon ti e zemër? Unë në fakt nuk e pita heq që kanë me arë, se menova që nuk mundën me pranë në ftesën, a më ta shpon Nina shumë mirë që e kanë pranë. Në një du të dri, e da. Nuk e pita. Na me gjithë qef, me gjithë qef i kena gjithë kuën, kur kena ndëgjurë më vonë. Shumë falemderit. Që e kishë prej dëshiren, kena dishë me ta plëcu që dëshira dhe kështu që këto jemi. Falemderit edhe për ftesën. Është knaci, në fakt Leandra, unë e Lumbardin edhe Kadirin i konftu me njëherë, veç kanë qenë pak zanë me udhtime, se me njëherë kam pranu të dytë, edhe kam posë dëshirë edhe këta me ta plëcu ty qefin, edhe me ta realizuat dëshirën të anë e matë madhe që e ke posë. Edhe pse ti tashti po i përmbanë emocionet, veç unë e di sa shumë ju ka dashta. Po, e vërtet edhe në Big Brother, kur jeni konë, unë e ju kom shiku mas shumë të juve, edhe pse nuk kom pas shumë kohë të lirë, se ju më konë në shkollë me kurse, po momenti kër e kom pas kohën e lirë, ju më fokusu vështë e ju dhe, edhe më keni pëlqy shumë që keni bollojën. Faleminderit shumë. E, qatë ka pëlqy të na mas shumë të, jam në shumë të ka pëlqy që keni pas qetsinë, edhe kur keni debatu me banorët e tjere, keni rujta qetsinë vete, edhe nuk keni dalë prej vetës, edhe më ka pëlqy karakterit që keni pas. Faleminderit shumë. Shumë oratore e fort. E vërtet, e vërtet. Te Kadiri, çka të ka pëlqyer më shumë? Te Kadiri më ka pëlqyer më shumë bukuria edhe qetësia. Edhe për Kadirin edhe për Lumbardin janë një qetësia, se ju nkon shumë qetë. A të pëlqejnë si qef këta dy? Po, shumë. Dy të janë shumë të mira? Po, te për të mirë janë të dy. Edhe jo veç ty, po gjithë shqiptarve, ju ka pëlqyer lidhja e tyne. Po. Mu po qefi shumë që e takuva Leandra, po? Po. Do me thënë është një knaci tepër e madhe që një njëri ka dosht me në ataku edhe sot i bonëm surprizë. Faleminderit shumë kadaj. Një gjithmonë e ka dashurinë e sinqert, e vërtet. E vërtet, po jo që është njëri në fakt kur keni tash ka që shumë adhurus. Do me thënë, momentalisht kur dolim jashtë dhe i shohim njerëzit sa shumë na japin dashnia dhe pozitivitet, kësaj njëve na bën haloma të lumtur, se kena prit edhe se kena ditë se njerëzit qysh kanë me reagu jashtë për njëve. Amo, si përsheni, është dhe ditë e ma shumë ju nga të taku njerëzi që nga dojnë shumë edhe nga kam pështetë për një me ta në kohën, që kjo është një arritje tje për e madhe që e kena fitu, do me thonë, për publikut, dashni, respekt, krejtë senet. Po të Lumbard, që është pëndjesh edhe fmit për ju dojnë? Unë, të ashti, smit janë, do me thonë, është e ardhënja. Edhe na kena qef, do më thonë, në qëfar dush aspekti, do më thonë, mi aplëcu dëshiret, edhe më nëllën, do më thonë, kur të na furin të mija rrugës, ose të dojnë ajë foto, kur një aris ka egzistu një moment ku kena refuzu me bon ajë foto, ose dishka, sepse, se di, edhe nështë edhe si tipi, kam thmit shumë marak, edhe kam qefmi më bështit, për që tonë edhe s'kum, asë një moment nuk ku me ndu, do më thonë, me orë në emision, se kune ku më dëgju që është plëcimi një dëshires, një vojzës të rej, me njerë i këmë thonë Kadirit, kina me bërë që të sen, edhe